Shtator, muaj I vjeljes së rushit, I shkollës dhe I frutave të ëmbla. Frutat e shtatorit: rush, moll, dardha, fiq, kumbulla, sheg. Çfarë bëjmë? Kthehemi në shkollë, bëjmë shëtitje, mbledhim rush, luajmë në park, I themi lamtumir verës, shikojmë gjethet e para. Çfarë ham? Tort me moll, longorushi, pra pim longorushi. Ham sallatë të freskët, ham focacce ose byrek. Shqiptarët ham byrek, jo focacce. Ham byrek. Ham dardha, ham fruta të stinës. Vjelja e rushit dhe gjërat e bukura të shtatorit. Në shumë vende bëhet vjelja e rushit. Mblidhen tufat e rushit, ajri bëhet I freskët, ditët janë ende me diell, fillon përsëri shkolla. Shtatori është një muaj I ëmbël, I freskët dhe plot gjëra të reja. Je dakord? Nëntor, muaj vjeshtës, I ditëve të freskëta dhe gjërave të shijshme. Frutat e nëntorit: moll, dardha, hurma jo kaki, kiwi, sheg, mandarina. Çfarë bëjmë? Bëjmë shëtitje, luajmë me gjethet, lexojmë përralla, rrim ngrohtë, përdorim ombrellën ose çadrën, vëzhgojmë, shikojmë shiun. Çfarë ham? Supë të ngrohtë, gështenja, tort me moll, polenta, në Shqip është kaçamak, pra kaçamak, jo polenta. Ham çokoladë të ngrohtë, mandarina. Atëherë, çfarë gjëra ka nëntori? Gjethet bien nga pemët, ajri bëhet më I ftohtë, ditët shkurtohen, shpesh ka erë dhe shi, ri më shumë në shtëpi me familjen. Nëntori është një muaj I ngrohtë në zemër, I freskët në ajër dhe plot përqafime. Je dakord? Dhjetor, muaj I dimrit, I magjisë dhe I gjërave të bukura. Frutat e dhjetorit: portokall, mandarina, kiwi, moll, dardha, sheg. Çfarë bëjmë? Zbukurojmë pemën. I shkruajmë babagjyshit. Përgatisim biskota. Rrim me familjen. Shikojmë dritat e Krishtlindjes. Presim vitin e ri. Çfarë ham? Panetone, biskota, çokoladë ngrohtë, supa të ngrohta, mandarina, fruta të thata. Ne që jemi në Shqipëri, që jemi shqiptar, ham baklava, jo panetone. Ham baklava. Dimri dhe gjërat e bukura të dhjetorit. Bën ftohtë, ditët janë të shkurtra, vijnë Krishtlindjet dhe festat, rri më shumë në ngrohtësi, ka drita, dhurata dhe buzëqeshje. Dhjetori është një muaj magjik, I ëmbël dhe plot gëzim. Je dakord? Tetor, frutat e tetorit: moll, dardha, rush, fik, sheg, hurmë, jo kaki, hurmë. Çfarë bëjmë? Kthehemi në shkollë, bëjmë shëtitje, mbledhim gështenja, luajmë në park, vëzhgojmë gjethet, përgatitemi për Halloween. Çfarë ham? Supë me kungull, gështenja, tort me moll, focacce, sheg, çokoladë e ngrohtë. Vjeshta dhe gjërat e bukura të tetorit. Gjethet bëhen të kuqe, të verdha dhe portokalli. Ajri bëhet më I freskët. Mbledhim gështenja dhe kunguj. Ditët shkurtohen. Në fund të muajit vjen Halloweeni. Tetori është një muaj I gëzuar, I freskët dhe shumë ngjyrësh. Tetori
është edhe muaji ditëlindjes time. Kush tjetër e ka ditëlindje në tetor? Shkruani në koment.